Mirë se ardhët njerë, së këndëm graniti, e së dina këthy me video në rrasku, këna me lujt, Leojan Gata Opes, të jëmë zbashku me Menzin. Hello guys. Përshëndetje Menzi, e përshpresoj që je gati për me bën një video sa më të mirë. Nale. Ku bre nale, vë se nisëm që aki? Që shto po të me dalë para publiku të, që e rrë vërë që shje do parru. Ku bre, shë shëmë për bjën syja? Aja, vë s'ka po këtë ndi qysh. A shkaj pa të runa shpejt, për një minut vi, kësë Marko? U kryo, aj se për presë qëtër, shpejt. Aj që për shkaj. Ka që aj se më për s'ka kuptim, a vedem zdenjë njëra. Okej, shkova. Aj, zgotëm. Uuu, so fort, mare ka ke rrua dhe po shpejt. E, jaron jam, kër e ki maqinën e fort edhe e kryin shpejt edhe e bëm perfekt këtë punë. E qëfar maqinë e bre? E kam një fart speciala, po da me një për ta. Po, mare qëshjo. Ta shë shkuam një të regu për produktet e kompanis Manscaped. Kjo kompani specializohet në produkte për kujdesin trupor të meshkujve. Fillim e shpëtum një të regu për maqinën e rojës në cila përveç ka formën super praktike, ka dhe funksionin perfect, gjithashtu e ka dhe dritën e integrume cila mund të ndryshohet për mes butonit si shpesheni në video, gjithashtu e ka dhe mundësin e ndrimit të tejhut me shras mundëri me po prerje në format ndryshme edhe në masit të ndryshme. Në rrasë se geni nevoj për heqin e qimeve të hundës ose edhe të veshve, atëherë produkti cilin vësheni tash është perfekt për këtë detyrë. E produkti Crop Preserver përveq që shërben si deodorant trupor, shërben edhe kundër plasaritjeve gjatë rojës. Normalisht, për kujdes maksimal pas rojës preferohet përdorimi aftershave-it e për këtë punë shërben Crop Soother. Manscaped mendon edhe për dhurata, kështu që krejt ju që e blini The Performance Package, që është paketa cilën e hopa unë sot, atëherë përfitani edhe një pol boxers të kualitetit nalt me material te për të mirë, por kjo së dhurata e vetme, gjithashtu përfitani edhe këtë qonë të cila shërben për transportimin e gjitha këtyre produkteve në rrasë se bënin ndo një optim. Këto ishin gjitha produktet që kisha për t'ja prezentu sot. Në rrasë se doni me i blej produktet e Manscaped, atëherë keni 20% zbritjet gjithë ju që e përdojrë një kodin SHIP ose për mes linkut që e gjeni në description edhe comment. Këto që përfitani nga zbritja. E, ka daldole, tash u këthim të loja normale që ju shlujmë qdo herë dhe këna mi të regu diqka interesant. Këto jam zboshku me Lindin tash. Hello! Edhe që të kem të këshyrë televizor, po po që hëmë lend që aho se ka risi, ko gjonat të reja, gjonat mira, gjonat bukra. Ajde mas me je. Këto për para, po mëndrimi po që janë do kjerë, këtë do kjerë janë kjerë të reja. Këto të para që pëshihën, si do mas që janë djath, në gjeheni që si avlen as mu merë me to. Në në majtë një kërë që pëm pëlqen, se po do këtë ka gja kërë amerikanski, si në filma, kështu në filma që zagonisht naj qytetari thjesht e ka që jetën diko në përzona rurale edhe besoj me regullu do këtë ka gja mirë, po të herës këna mu merë shumë me to. Po vazhdojnë atë e kjerët interesante. Këto 4 kjerët që pëjshinim kam pëlqy ka gja shumë, si dhe mos 2 në në majtë jërë dyot elektrike. Këj pari është i bazdu me një Hyundai, nështë e këni po për juve që merëni me kjerë, dhe më thonë është një Hyundai cili kone fundit të prezentu si koncept, edhe e kanë qitë edhe GTA-ja, komplet kopje e ka po GTA-ja. Përveç tina kena për herë të parë nëse zgabëj BMW i8 në GTA 5 e kanë kopju 100%, nuk janë kursi kërgjë, paka shumë 100% i njejtë. Përveç tina edhe dy kjerë tjera një klasik të, i cilë do këtë njëshë me një kërë që veç u konë ma herët, po prapë se prapë kërri mirë, kërri bukur, edhe këto mu po më do këtë që Bentley kë, po nuk përti sakti bazum cilën, nuk jam i sigur cilën model Bentley, veç te për i bukur edhe kërë. Tash, që atojna me bënë këtë video, përveç mi au të regu që është të me i pop të kërë, po besaj keni qef me po që shregullohen pak të një atë dy veçtymve kërë, unë po propozaj me që të hyndajnë me shku me regullu, edhe masanej me zgjedh mes i teqit ose nëse lindi thët e këshëm regullu qatë gjipin atje që apo të ullin i teqina edhe gjipi ka mundësi më regullu mira ma i teqina është i këshën dorsht edhe tjetë më regullu po është kërë pak mas për te ma hajde e për me mu hajtë prova më nëshme i për që ato zdi a kanë shtu gëtoja mundësin a më nëshme mërë ti një kërë tjetër zbesaj ja smumësh. Ok, hajde provojna me që t'kerë, shkojna e regullojna. Kikuraj kjerë që fluturën e pas kam bo. E paka shumë që ato e ka inspirimin. Opa, what? Një ka fluturu kjerë. Që ku dull për mas? Qa të sen? Krejt ka qit. Po dhe mu njejt. Nair dulla në fillim.
Okej, okay, tash është u bot dit. Nëjse, edhe pak bot dit. Na shta desa të krymë regullimin e kerrit, po nësë kena me shku lartë. Kena me shku këtu offer edhe me po qysh po regullot këtë kerrë. Peshini që s'ko zhurëm, se është elektrik. Që t'ke që e kanë kerrët elektrike, nuk e di pëse dhe gëtoja, s'po ja bënë si kur The Crew. Që e ka bëa zhurëmën fake që e kanë kerrët elektrike. Që njët si kur zhurëm normale motora të kerrët, ose nështë edhe po pak më interesant, po nuk është zhurëm reale, kështu si kur e kerrë. Okej, hina këtë mrena. Qa po dhuj Linda, a ka me pos shumë zgjidhje, a ka me pos pak zgjidhje që kërë? Pos shumë. Te shohëm, i ka 24 opcione. Normalisht ja bëjnë armorin maksimum. Edhe tash është pjesë e rëndësishme. A mi ashtu pjesë me karbon. A, okej. Me karbon e bën më të shpejt. Po thu që karboni e bën më të shpejt direkt. Sigur kompjuteri me LED-a, sigur kompjuteri me LED-a direkt është më i mirë. A në fakt asë njën asë kanë nëjë, se karbonin kërë kondikim se e bëm atë litë. Edhe që a janë dikën që tani me post performance matë mirë. Mu përveti si po mje karbonin së shumë pëlqenë shumë, drejtë mi tregu, kur së më ka pëlqy që shumë. Okej, okay, motorin ja bëjna matë mirin të mënëshem. Nuk na duhet kjo, ta është të shohëm. Okej, okay, që kja për ndikaj ka ka gjanë. Bëj ka ndryshim. Po bëj ka ndryshim, po qëto dytën me lanë. Jo, që kja dyta e jek, valla jo, originali ka maj mirë, hitë s'pas ka arsye me ndru. Ok, pjesa parë me. Bo në melon, nashta që është të pa. Bo në të zezë në ma mirë. Që është të a? Pa. S'po ti më varët për njyre që këna me vendusë, që që herët. Se di pëse gëtoja se len opcionin e njyre shumë a herët, po e len shumë vundë. Dhe më dhënë, ma mirë me vendusë njyre në tani mja bo ndryshimet. Ok, që kjo interesant, ha? Që kjo si me konë spoilere, honash. Një farë spoileri që dhe të shëm. Ok, pas ka opcionet mira qëte. Që kjo për shambull, pak pja ndryshan formën. Që që spelo që ato, që kjo për bënë sigur a i kjerë që i del parashuta. A i keni mora. Së pjanë gjesë asë njënën, së pëdi. Ose veshë. Dhe që ato me parashut ma ndryshë pëdohet. Që pja dojmë na. Ja, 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 se për së për diva loj. Qa për du t'je? Ma e bukure. Hajt, pelojmë njerës, ja me dy menë. Okej, vazhdojmë të dritat. Të këshyën shkëllon në gjyre. Normal, besoj dritat për fundi këti kjerë i shkojnë shëmë. Pelojna me t'bolë, që është të veç mu vrejt që po drita. Edhe leverin, për para se me po leverin, për shkojnë apë bëjna respray, dhe më në gjyren. Jo, ku që jo se jo, ta më puna. Ka me zgjedh, okej. Në ngjyrë unike, diçka si të kaltër me të bardhë që janë. Janë dhe të bardhë asë... Pre ta që ta tregaj sa të gjithë. Jo, metal, të klasikët, punët me konë. Që në ishte ngjyra, ka kuptojnë që zdi në asë qysh mi thonë njërit. Qëfar ngjyra a kjo? Okej. Okay. Edhe që kja kish mi të me bo. Kjo tirët nëse zgabaj edhe një amër tjetër e ko gasolin green nëse zgabaj. Zgabaj. Allev. A, që ku kjo, gasolin green, që ku kjo? E gjelbër ta në fillim e rrike shumë vërtë. Cëla e gjelbër bre? Në fillim krejt, pi gjelbër ta. Kja? Po. Kjo e yellow. Për cëllën po dhuti? Si e gjelbër ta, që kjo, si yellow, si e gjelbër. Okej, që ta, po. Edhe mund më dhe këngjur interesant. Për të shumë njerë kejt njyrat. Ola, zërë me gjithë pat mirë. Zërë me gjithë qatë, jetë kushën se lo. Kam shumë kjerë kushën. Me të bardhë mja bo që të prejt shkoj na matte ice white. Pak si shumë po vjenë si si. Ja ja ja, dhe të me shku që të. Edhe bojn ice white, që sa dhe të është. A më ta shkoj na ti brojmë dhe tjera që të shpejt. A tja bëj që është të? Që më vrejt që e kjarë elektrik. Interesant, një varë kontrasti. Plet ves kom ju pëlqy, për na. E dina që zara mi e prakete. Golfat elektrike kanë që të farë sen kaltër. Shqiponja në keqesëm të. Uuu, fret, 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 që kjo për ndryshaj ka shëmë. A mja po, a mës mja po? Qështë e gena original, e qështë mja jek. A uuu, mja jek, së të. A, mja jek po të latë. Dyja të përrejnë mirë dhe gjithë, s'pëdi. A, a do një me dy menë, a do të qka. Kjo me të zez pak ma modern. Pelojna, pelojna me të zezë, vishë përbojna karbon. Ajde,
Vazhdojmë për pak dula krejt. Tash kom pas më këtë delivery. Okej, pas ka dhët ndryshme. Unë për veti shto me shkru një kështë nuk më jaqe. Sport të më kam të që jeqe. Që kjo për shambull ma e thjesht, nashta edhe mëna mja lone. Po, nuk pa që për mduke që pas ka shumë opcionet mira. Qa për du për sto? Kjo e mirë, për rëndë me dhe me më gjyve për shtotët e zezën. E zezën, shkojna me të zezën. Tabelat i kanë shtu të opcionet të reja kone fundit. Zezë. Me reklama. Po, me reklama. Ngjyrën e kena kry. Edhe këto e kena kry. Me shqicë për dojna. Qa ka ndryshme. Failnet. Pjesa e parë me. A me bo qkaq? Shumë agresiv? Bëne, se shumë apartë po dojnë. Halo, e mirë me bëjka, di që pak si e te prume, veç. O, që është farë spoilerin. Dhe se që këni poshtë spoilerin a erë. Kuku, e që ka ndesh me ka fume ta. Pre që është pat originalin, okej, okay, veç e ko ko gjatë malë vetin, ashtë se prej kom heq, edhe me i e krejtë si shkon opcion, i kesha, shtë të qysh. Kjo. Pala s'po di. Okej. Okay. Pa, spoiler, ma mire. Me spoiler po, po të cilën një asgjell, që ta. Me lonë që ta para me. Okej, qëta e kena, a me lonë për shambull që ta, pak ma i ullë, ma me këtë gjyre. Më që e ma fort. A që ta? Ja, që a i tjetëri. A la, që këtë tjetëri, okej. Okay. Pra, gojë në shkojna, edhe, okej, okay, këtu më në mishtu më varët, po reklamas, pa beses. Pala, mirë i rika. Qëtja, qëtja, sot zezën. Sot zezën, mirë i rika, kër e kësyra prej ma pusht. Unë zakonisht vish një herë e ulli, është edhe opcioni me ulli krejt për më do të ndikon vëzitja, unë e ulli vish një herë që mos më prej kjerë një zdo lejtë trotuori. E te fillnët, në mi andru mënëm për bëjna gabim, se qëtu e në originalit kriju me ekstra për që të kërë, që i ka shtu Rockstar edhe na qatë që në gjithën tjera vish qërëni, për shambull hinë atë sport. E prishëm. Dhe më thonë e shëmtojna derin pik funit, që që ta më puna mi andru të fillnë, shkojna te e bojna mës një shkurtri gumat, edhe timi me doll i gjelbër, po gana të na e gjelbër që s'ma pëlqen, me lom bardh, me lom zi, hajt me lom gjelbër, s'pesaj që kome, që kome i shku shumë që e gjelbër, gjomat e zi, ja i shkojnë, po normal që i shkojnë si qdo kere gotë në planet, edhe si përfundim, po besaj një kërë kogja shumë i bugur e doll. Mos ma kesh një qëtëkerë, se mu po mdove që kena godit fort me qëtëkerë. Po dollem që të jashtë... Që në nënko, apo i pëllëqen që këtëkerë. Valla po, që këtëkerë në ka dollë dishka interesant. Hajde, nuk në ka dollë djeli i plut që me po me ndreqim maksimal. Po s'ko liju, a je për munis? Hajde. Shkojnë të shumë ako e të shpici. Okej, okay, po marrë ka shpici, mirë. As një zhurë ma që po një. A pja vërjen këtë për mas të nitrët, me të kuqe. Kumër, e? Ah, po, e kuptaj që përdo, po. No, sin që vërdo, a? Po. Okej. Se loj nitrë. Në thëhem, zdi qa mjë thonë, pak që detë shëm pëmdo këtë po këthejhet. Op. Nuk e që s'po mëndesh mu këthy, forma që është po këthejhet pëmdo këtë që detë shëm. Dijush të pa i këthy gumat pëm se kjerët elektrikit shtë kom vrejtë e tjerat. Okej. Okay. Si kërë, besoj kena bo një kartë furt që shumë kësha po shef me përdojnë me naj parkur. E nëse na ujapët mundësia, në është edhe gjatë soj vedje kena me e lumë parkur. Me këtë kërë, nuk e dija në alen me zgjedha jo. Nëse po, atëherë kena me lutë e parkuri që kena me lutë gjatë soj vedjes. Edhe pe marëm edhe kjerën e dytë po janë dëshem a me marë i teqin, a me marë qatë gjipin. Normal i këshëm bukry dëtë, po merë kukje punë. Që hajde këta? E këshëm marë i teqin, edhe gjipin tani këshëm bo veç kur të ndrejqëm komplet, edhe veç me... Me shfoqa? Me shfoqë. Se di këq? Wow! Okej, okay, i teqin. Nuk me nukta që kam bo dhe këto mie komplet elektrik. Kupto se kam bosë, edhe në realitet është hybrid. Êshtë edhe me benzin ose diesel, zezaj që ka, për me benzin edhe elektrik, dhe më në është hybrid. Kupto e po s'kam bo,
shumë ma mur menja që kanë me, ka me kanë veç elektrik, përse pas kanë bërë më mur. Po i nga mrena për shumë që shpo më në me regullu si kërë është kërë në përgjësi i bukur. Edhe bjen sy me pon rrugë gjithë të aronë shti prej që u dalë për erë të parë. Pas ka qëtë opcionin anash me zhëru pak, me zhënu. Spo di. Spo di apë e shantana jo. Spi a bojna heq, pegallojna. Shkojna me frenat, i bojna spart. Bumper është pjesa rëndësishme e para, të shumë farë opcion e kena. Palave që topi ashtaj pak, edhe kur gjë ma shumë. Okej. Që për mas mja e kështot zezën që fa ndryshimi, sa ma shumë për zbukët. Ja, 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 letë zezën. Harban. Letë, te krasojna qëto me të fundën. Me të zezë qëto për letë. E zezë asë për vërjetë gotë eqë. Për s'ka lidit, pak të në pjashtën. Motorin ma të mirin. Edhe, të shumë. Uuu, të bëj ka dalem malë që gja. Pas ka uspuha të rlifore, ko kanë lëvë me bë uspuha. Cëllën mjallon s'pë di qëto. Që kjo për rrëma mirë për kejtë. Që e kështë ke bashkë komplet. Okej, okay, pelojna qëto. Grillin. Të BMW-ja ta shëmërën si funa e grillit. Që kjo përbën si kur fave. Që kjo si BMW përbën pandërpreme. Vazhdojmë. Pala hit s'pë di jam nja. A shëmëtojna për qështë? Nështë, ja. E BMW-s përbojna për musën për qemë grillit BMW-s. Po pjallojnë, okej. Okay. Ate tani me nxyrë. Ate te lojnë mjerë qështë. Okej, okay, hudin, po mëjshëm, që kjo pas ka një vijë mes. Se aty një formula. Do opcione ka kam për studi. A të ku qëto me lonë? Ta janë drojnë nxyrë? Ja, ja, qëto. Okej, kur janë drojnë nxyrë, nështë të do këtë ma hjeshëm. Normalisht drita të ndrojna, edhe bojna me ndryqim për fundi. Unë zakonisht jalo këtë ndryshimin me dritën normale, okej. Levere. Shpjan surja, sti. Shkjo BMW ka sigur Need for Speed që u kona i BMW-ja. Speshran e mirë, shpe. Okej, pas ka opcionet të tifore. Pas ka shumë levere. A po du mjalo në qëto vre, old school. Mirë për rëndë, së që keq. Të shumë që kombinojnë edhe me ngjyrë. Okej, të... Pas shyra, prejtëve, përshkaj të zgjedi në gjyrën, tani ma leti zgjedi që të opcionet tjera. Apo dhe që shullike. Shkojna një gjyrë metalike, apo dhe të me gjithë një gjyrë unike për këtë kartë. Okej, që dhe të të kaldër të atë me najtë. Ka vëthu për qëto? Që kjo shumë e fuar ta. Pelon një erë qëto, për këshyrëm edhe tjera. Zakonisht bën vejat edhe kur ti promovojmë ai ke po me ngjyrë të kaldërt. Aha. Ju shkon ti sysh. Valla këti bi shkoj kanë të lipar në gjyra. Opa, jesh me të mdoke, qare s'kam pa elon qëto. Qare nuk kam. Veshë du t'mi abon një sekundari shumë t'jesh me. Shumë që për shtatët. Pre shkojna metalik. Okej, okay, jo, na vi ngjyre but, ngjyre një laj e parë dhe një laj si vejri, qka... Qto pelo për të sesht, për të nashta gjejmë di qka ma mirë. Ashtë të zime... Ice White melon. Okej, okay, bën. Pelojmë Ice White. Qështë që përën keq? Aha, trimin mrena e bojna... Sa ma të shelt, ose sa ma... Meron sy. Veshtë forja meron sy dhe mo. Hajt e bojna si kur pret. Ose let kaltër. E kom bo si kur jashtë edhe mrena. Hajt pëllojmë që shtëm. Edhe që kena opcion e roof. Yes, jam për. Ja. Dhe shto më në mjashtu që të varë therrat për mës. Pe që therrat li e me njërë normali. Uke, që kjo, që kjo, a? Po. A po ku? Që kjo. Qëto, a qëto? Qëto. Do të ndaj ty ma si jenë për veti i kesh me ty menë, për do të mu këthy ta shmra pa që i lem pas shyrat. A, s'kem qërë. Gjama të më ishtë me jabo, zi? Ja, jam, nimam qëto se s'pëdi që është me jabo. Po është farë pas shyra, po s'kam bërë. Gëm, qëto, ja kom lëmë. Qështë i patë, me të zezë i patë, a qështë? Lejeme me ngjyrë të kjerët. Qështë? Po. Okej, okay, qështë e kom lëmë. Edhe, vishti shalë leverit.
tjetë që bën. Ja, bojmë shto. Tjetër kërë, hajnë për pora që përduhet eger. Aaaa. Do me na dojtë së për kërë dhe kërë. Tash jena të... Onash... probleme vendus. Që shto pjallë, o s'pjallë. Së përvrejës edhe shumë, po, për për një për dalini. Pase shto, që del pak ma jashtë? Deja shto. Okej. Kojna shumë spoilerin. Pas ka opcion edhe kë bëll, ama as njonin se kshallon. A mi e pas spoilerin. A bëdhu që to, a shto dvorë që shto. Që shto është, a që shto? Dvorëli. Okej. E ullum veç pak irrin. Transmisionin e bojna rejs. Edhe turbo normalisht janë gjesëm. Drejt me tregu vetëm i sanë që karshës po më pëlqen, që shumë sinqeresht po të fulli janë qëtu failnë. I që është i paleonë si hajnë me detë. E, unë të këndër tëmë, failnët matë mira më dëkën. Për e me, mu hesë të më pëlqen. I që është me paleju mi andru në gjyrën të pakëtën. Okay. Edhe për në veja e ka qështu diska. Ani pjallo ma, për të nga i ty, amo drejt po të kaldoj që në këmë pëlqen shumë. Gjau ma të spëmën është mja bot zia? Po mënëm stakën. Full zë janë? Apelove që pak shëllë, mas e kena dhe intervjerit. Dhe pak, mas e bë edhe full. Okej. Besaj që sot i kena kryu dy kere top. Super unike ra. Kena dhe kere. Shola më në melu në për parkura. E me morë regullesht në për face to face. Në për... Ta që është edhe shi për rëshet ma mirë po ola ka i shpejt. Ajde. Shumë agresiv që të forma gotë jasë një kërë si ko në këto ose këto jasë si ko forma të tepër që është sigur këm ropa që përdoqët. Po, edhe levere kanë ndryshu përt. Në farë interjeri edhe të përgjatë mirë këndre kërë tjera në këto. Besaj që këna bo dy kërë tjeshme që latë ju pëlqenë dhe juve. Po, nësë ju pëlqenë më një melon me njën e ju që akëshë ndryshu. E tash, po me nej lind që a koha me hi me bo një parkur e nështë ta kina fat me lejen parkuri me i mërë që të kjeve. Shkojmë perfekt. A shkojmë? Te provojmë. Ajde, shkojmë. Okej, shkojmë na me parkurin. Okej, me sa duket e gjitha një gardë që muj me mërë kjerën e ri edhe o ka duket flok qëto që poj vjen djeli. Mes t'i shfore, ti mes. Lind ishta me thonë, shfore e ki këtë kërë edhe jo t'i o të gjë i ri. Uff! Kalahare! O, po i shpejti jemi! Vaaa, me rruka! Pallu m'kallu keng. Aj, fort jeti. Pas ka dhe NPC-ja u dhe së rruja. Sto bë, kallë po letës edhe krejt. Okej. Dhe anim jena bës. U pashkan na bës, u pashkan. Ajde, dhe që pak se pas këtë pëngjë. Jo, je kësi ka bim. Se po është këtë sene me. Me valet, u që shka kanë këthej, sot në stop, u da shka herë një rrugë herë tjetërën. Sigur. Testi mirë për që t'kerë. Mujta me mërë dhe ato tjetërin që regullum, për ma përfora e zhjitha qëto. Okej. Sa mirë për henë, a? Këm të shpejt e vaske bre. A, qa është, është, dhe mjahu. Okej, me dy lopa, kështu që shpresat në vdisi. Seriozisht, po shkanë fenomenal, a? Okej, okay, qëta është e pote mundësin me fitu dhe ko, bë, i ka. O, burë, qëta është e torë? Shumë shpejt e kje burë. E kam kostan, që se të folët që po shkanë më ka dalë. Po, nëse kam. Okej, okay, lopi i dytë, ta është kom mënu me vëzit perfekt. Si kom mënu perfekt, vishë kërë e kom qënë dy rota. A më shumë fartë, i më rogë, vishë është pa manolë shpejtësinë. Ja, më ke ikë shumë. A diku jam të e kthej sa mollë. Mollë, që du të me në rrugën. Opa, më ka dollë një kerri. Sko kthej e ti jemi. Kthej, kthej. Ola kerri jam, po shkan te për mirë. Po ka kerri fort, kina me përdur tash rrgullesht në për parkura. Pse ere, s'kina shu parkur, ma shumë si gore është. Êshtë e kliu me për vetë rockstarit, nësë që da bëj. Rrath, loge. Rrath, loge. Opa, harrova kej që është rruga në fund. Në që pak, dhe shumë kej. Ja, apo da me taj e për dhe një mundësi me...
me këshu edhe një tjetër. Okej, stop e fitaj. E këshu e më pin tjetër së vëtash. E shumë më pin tjetër a fën rrest rota. Te e përko ka kërri një. Okej, këto e fitova, shkujmë me provojmë edhe një tjetër. Ta shë shkua me testu kërrin tjetër. Kësa ere edhe lindje mund njejt, po këj nuk e ka të regullum, kështë që mos ja sheni për të modhe, do më dhënë. Jena të djeni të pokrasimin me stokut edhe përpunum derin pak ufi, sikur na që e kena regullu që dhe sen që e kena mujt. Okej, opa, pas ka trafik, kujtjes, ooo, autobusa! Par dalimin shpejtësi, a? As një zhuru, mas që fënjet. Mas me konë lezën. Okej, hajde Lin, hajde. Për mas jem. Për mas për diolla, se për fora isha avit. Kom ka zhu që e. A e zi shtash në Google është ti. Aja është shumë e mënshme. Opa, qush ma ke thira. O, qush ma ke thira. Veqë një dhe vëne. Ti qush për pa kerri pa zhuru, më pengam problem e dit. Për punën e Shvecis. Aja më të shku shpejt, aja. Për pjallëshaj kovën. A. Në rënë shpejtësin. O, është ke mërë shpejtësin një është tash. Opa. A do të akën kalu, bës. Veç vazhda, veç vazhda. Jemi shumë të knoqër me ty. Hajde. Kemi më zonë të me nërë. Për jemë rënë a pak. Këstëm. O, lidi, jepiti. E kom shu atë opcionin që për me nëzonë një një tjetërin, ketchupin. Booster, i bjen që një mën gara, kur je për mas një mën vet loja për me në zonë të ndërshtarin. Mu ma ku fizën shpejtësin që jam pëzit parë, e ty ta shtani. Okej. E ban me interesant për gara. Me kon të këndër të në spajet, si var kjerë jam. E ke po barazim se me kështë. Ja. Bo, sa mirë jam shpejtë. Okej. Ka njerë për këthejet mirë, ka njerë për këthejet mirë. Dhe ja ku vjen finishi. As 2 minuta nuk në odeshëm për me krytë dhe gartë. Dësa i kanë 2 gartat mira për me testu këto kerëm i po pak në vëzitje që shë janë. Nësë i vesh ju ka përqy si video me sarën me bo like. E keni edhe linku në komend për atë pjesën që e keni po për pjesën e sponsorit sa i video. Edhe ka shpatën për sa të tëngë. Tëngë.